Imamo 60 bodova posle 19 utakmice i mi smo prvi. Na 14 ikët më thëmë të takimë dhe jenë në të parë. Në këtë duhet të apërësojnë dhe ja për që në gjithë takim duhet të thënë jena mirë apo jena keqë. Që gjithë ekip që le të në nështë të gajtë i provën me lanë maksimumin edhe na duhet jena të kujdesme e na duhet të provojnë me gjithë ashtu edhe na me lanë maksimumin. Edhe ashtë nuk është vetë në përgatitje fizike nëse duhet me marrë me pasë të gjatë gjithë kohërës, por na duhet me pasë edhe përgatitjen menore që jetë për çdo takim që do të jetë edhe në këtë kohë të bajkë të vështirë. Megjithatë ato të rënë do të jenë të nosur me në të përgjithshme edhe na kena marrë maksimumin për sa për këtë ndeshjes. Sigurisht se në futboll duhet edhe fati. Nuk ka kanë ndeshje edhe ajo 20 minuta që fundi për sa për këtë apollonist të bakë. Na i kena vënë topin për sa për këtë falë si ishin ata që na duajnë na bajnë pressing me topat tonë. Gjithsesi kena po 10 minuta të dalin na pas gjithçka ndortet, por ato 10 minuta pra ndodhi si ishte. Ekipi ka dhënë më shumë se 100%. Edhe kena merituar të 3 pikë Se që takim të në do të marrë në rrështë në ishte dhe gjo takim për të shtimë shtjerë, se në të fërë bërë Polonin e jo për orqë. Këna duhet me pytët edhe me patë që këna lutë në tereni që ka pas ma të e për ujë se sa barë. Në këta tereni pra të duhet me zgjidhë në një formë në dhe këna zgjidhë ashtu si ashtë zgjidhë. Shumë shina ka mundu shumë, se dina këtu të fitore dhe kja është marë nësishme. Gjizo ekip mund të shovin të drejt titullit kampion, por në shovin gjithë mund prej takimit në takim. Kja që është marë bukra dhe është e që të shtunë në darkë me pas 3 pikë në qëpë.